Cristiana e kanë nisur urtimin e saj në skenat e festivaleve, duke u ngjitur nga çmimi i tretë natën të dytë në një festival ndërkombëtar në Maqedoni, në çmimin e parë në një tjetër festival dhënë nga juria e përbërë nga mjeshtrat Kaçinari, Saraçi dhe Ciko. Rënditje në vend të parë nga publiku që në momentet e para të publikimit në një tjetër festival ndërkombëtar dhe Silver Symphony Award nga festivali Riga Symphony në Letoni. Trisiana shkrin e para sot akullin e emocioneve me këngën All By Myself.